Lajert, kam një pyetje të fundit për ty. Në këtë mbrëmje, ke bërë shumë kiu fiu, qunat nuk i lera hatë fare. Këtë do kishe zgjedhur për gruan tënde, midis Enidës, Gjesarës, Isidës, Rozës, po pse jo, edhe një modeli apo një tipi dhe personaliteti si Zamira dhe si Rita. Këtë do kisha zgjedhur për gruan time ndërmjet zonjave dhe zonjushave dhe zonjushave që sa po përmënde. Atere, kamerat e kun për qëndroni për gruan time, për gruan time do kisha zgjedh Flavio Qarin. Të lutem. Pse Flavion? Është gay, së thjesht. Vetëm për gay që nuk jo Flavion. Dhe super. Se kisha për vetë në zëmëram. Prit, se Flavion. Po, duhet të kom të filmë. Se Flavion. Ore, me vërtet, pse? Sepse. Flavio nuk ka shpenzime as për të bërë gjoksin me ato qaj quajnë që i fusin shumë. Po ti i ke fjop të gjata, po të t'ke ty këj për grupë. Nuk ka nevoj, mirë, do vishë në moshën ti me do klasin dryshe. Flavio nuk ka nevoj të bëj gjoksin silikon, buzët silikon, dythët silikon dhe asë gjë tjetër. Ta shina ofendoj, sepse i bje që ne kemi bo gjoksin, kemi bo bythët, kemi bo gjitha. Jo, nuk i keni bërë, po mund të keni nevoj dhe t'ja kërkoni nesër. Se ne ishim zjedhja, kuto, edhe zjedhi Flavion, ta shi u mërzitëm, apo jo?